Nota jotë mira nuk janë të pakta. Tisa në këtë klas, dhjetra në gjithë shkollën filore Elena Gjika e shumë më shumë në krejtë Kosovën nuk e meritojnë da kalojnë vitin shkollor. Por as këta në këtë klas e as një në të gjithë vendin nuk e përsëritin vitin. Të gjithë kalojnë klasat, ani pse një gjithë të tjilë nuk e meritojnë. Kjo për shkak se ligji aktual për arsimin para universitar nuk lejon ngeljen e filorizdve. E në fakt, ky është njëri nga probleme që si pas mësimdhënësve e drejtuesve të shkollave, soli deri te rezultati tërshëm i vlerësimit të nxënësve kosovar që u bën nga organizata ndërkombëtare PISA. Kemi presione dhe nga prindrit, kemi presione të ndryshme, kur vje fundi vitit që me çdo kush prindi kërkon që fëmijë i ti mos ta humbë vitin, apo të del ndoshta edhe me nota shumë të larta që nuk e meriton e presionet e tjera të ndryshme. Krahas kësaj, menaxherët e shkollave gjejnë edhe plot defekte tjera që si pas tyre luajnë rol të madh në sistemin e edukimit në vend. Kur dihet se në pjesë rurale ende kemi arsimtar jo të kvalifikuar të nivelit jo përkatës. Kështu që është një vlerësim që duhet na nxit për punë dhe organizim të mirë fillt. Neve ende na mungon vlerësimi performancës në për shkolla. E mësimdhënësit fajin po e lën te kurrikula e gabuar. Kurrikula e ngarkuar, librat me shumë gabime, tematika e librave flasë për gjuhën Shqipe, me që jam arsimtare e gjuhës Shqipe, mendoj se shumë gjëra mësohen në moshën kur nuk duhet. Nëse i marrim librat e klasës parë, klasës 2 të matematikës, i shohim 30 detyra me një faqe. A doktor shkencë do t'i bëjmë ata fëmijë? Edhe kur mbrin pasaj në moshën kur duhet t'i mësojnë, ato gjëra ata nuk i kuptojnë, mëse nuk i kanë kuptuar në moshën kur ju a kanë dhënë. Berisha është e bindur se nëse këta nxënës do të shkolloheshin diku tjetër, rezultatet do të ishin ndryshe. Edhe pse kemi nxënës të mrekullueshëm. Unë them nganjëherë po t'i marrim këta fëmijë, edhe t'i çojmë dikun në Finland ose në Suedi ose në Gjermani, mendoj se rezultati do të jetë krejt ndryshe mbas 2-3 vjetësh. Edhe ekspertët e arsimit thonë se janë shumë faktor pse performanca e nxënësve është e dobët. Në mënyrën se si e kemi vendosur sistemin tash po shihet që fëmijët kanë shumë pak motiv që të mësojnë, pra sepse e dinë që në fund klasës 9 disi do të japin testin e arritshmërisë me kopjime ose mënyra të ndryshme, pastaj disi edhe testin e maturës, e te ne duke marrë parasysh gjendje në arsimin e lartë, disi kryhet edhe fakulteti. Dhe e gjithë kjo, pastaj po kryon një sistem krejtësisht të papërgjegjshëm i cili po jep rezultate që farë nga të regon testi PISA. Popovt si një faj u lë, edhe prindëve po thot se duhet të shikohet edhe licencimi i mësimdhënësve. Ne nuk e dim se është marrë ajo diplomë, që ka qëndron pasaj. Ne nuk e dim, edhe nëse ajo diplomë është marrë në mënyrë të rregullt, si performon ai person kur shkon në klasë. Dhe me thonë, këto janë ato gjërat të cilat duhet të sqarohen dhe sigurisht në kuadër të asaj edhe personat që nuk kanë shkollim adekuat dhe ndërkohë nuk janë ndërtuar si mësimdhënës në vete, edhe ata duhet të përballen, dhe me thonë, me konsekuencët. E vetë mësimdhënësit, saherë që përmendet, vlerësimi performancës e tyre kërcenojnë me greva të përgjithshme e mosmbajtje mësimi. Bele as tash nuk ka ndryshuar mendje. Nuk është testimi që do të bëjnë Kosovë sikur testi i PISA-s që është ndërkombëtar dhe tepër i besueshëm. E në anën tjetër, pranon vetë se ka mjaft mësimdhënës të papërgjeshëm në shkollat e vendit. Duhet të ndëshkohet se cilë rast, kur mësimdhënësin e caktuar X e zavendëson fëmija i ti, apo kemi pas raste kur e ka zavendësuar edhe me ditë të tëra mësimdhënësin, ose nxënësi i klasës i është dhënë ky privilegj që të zavendësoj mësuesin apo mësuesin. Ndërkohë veteranët e arsimit thonë se dikur shkollat ishin ndryshe. Përpara ka qenë shumë ma kvalitativ, sepse na si arsimtar jemi përgatit shumë ma tepër. A sot është shumë ma letë, sepse kemi shumë mjetë tjera cilat në ndihmoj neve, mirë për sot vetë përgatit i arsimtarit të regon se ai ndërgjegje nuk ka. Ato nuk duhet me aleju kërkujtë. Ndërkohë në Ministrinë e Arsimit thonë se pas rezultatit që në morën nga PISA do të ketë shumë ndryshime. Fillimi i vlerësimit performancës mësimdhënësve për herë të parë që do të zbatohet është një masë jashtëzakonisht e rëndësishme i cili do të kujdeset të nxjerrë mësimdhënës që do të kujdesen që figura e tyre akoma më shumë të plotësohet me dignitetin që meritojnë.
E rezultatet e Kosovës në PISA u përmendën edhe në mbledhjen e qeverisë të mërkurën. E po aty i pari arsimit, Arsim Bajrami e prezantoi para kolegëve të tij planin strategjik të zhvillimit të arsimit për vitin 2017-2021. Sipas tij, me këtë dokument do të vinë reforma dhe përparimi në këtë dikaster. Duke trajtuar arsimin si prioritet numër 1 në nivel kombëtar, ne do të sigurojmë zhvillim ekonomik, do të mundësojmë punësim, do të mundësojmë mirëqenie dhe do të mundësojmë shërbimet e mira publike. Plane strategjike për zhvillim të arsimit në fakt ishin paraqitur edhe nga çdo paraardhës e Bajramit. Por krahas kësaj, Klan Kosova vazhdimisht ka raportuar për probleme serioze në shkollat tona. Një ka të bëjë me Lipjanin, kur nxënësi nuk ka qenë në gjendje që të thotë alfabetin. A, B, C, E, G, A, B, M, E, D. Ndërkohë, që është në vitin 2010, në Gjilan, në një vizitë rutinë, doli se janë 260 nxënës nga klasa e 3 deri në të 9-ën që nuk din shkrim leximim. E në këtë kohë, arsytimi ishte se ligji nuk u lejon përsëritjen e vitit, qoftë edhe se ai nuk di shkrim leximim. E për të përmbyllur, me 2009-ën, klani gjeti se në shkollat e vendit ka mësimdhënës me probleme psikike. Këtë veç drejtuesi të reparti psikiatrik e pati pranuar edhe drejtori atërshëm i arsimit Agim Gashi. Kemi arriti identifikojmë rastet të cilat janë nën përkujdesjen psikiatrike, por drejtoria arsimit dhe kulturës nuk e ka fuqin juridike që zhvilloj procedurat e trajtimit të matem. Për këtë situat, ishte njoftuar ministri vitit 2009, Enver Hoxhaj, i cili krejt qarë pati deklaruar ishte se do të merte masa.